para. Ka justifikim zoti Basha kur thotë domethënë që okay, un ka familja ime është e pasur, le të themi perifrazoj, kunati im është i pasur për shkak biznesit që ka, po pse s'merrin me zoti Berisha sepse në të njëjtat kushte është zoti Berisha, këtu po kërkoj një opinion. Nuk po them domethënë që më thoni të vërteta që ndoshta nuk do doni që ti tregoni domethënë për publikun. Pse nuk që ka e njëta dhe për zotin Berisha që vetaja zoti Berisha mund të jetë si familje bashkë me zonjën e tia, nuk po themi njëri i pasur, por atë pasuri që ka e ka vendosur dhe shkretë reale, ndërkohë që për vajzën dhe për djalin e tia, apo për dhëndrin, fjalet janë të mëdha që nga njëra kullë në kullën tjetër, nga një biznes në biznesin tjetër. A nuk mendon domethënë që ka një lloj një trajtësie kur flasim domethënë për zotin Basha dhe për zotin Berisha në këtë mes? Unë gjykoj që secili politikan, pra pa u ndalur në emra të veçantë, do duhet sigurisht justifikoj pasurinë e tij dhe pasurinë e familjarëve të tij, sepse ne dimë historinë se si qëndron, po themi, realiteti politik shqiptar, që një politikan deklaron atë pasuri që e justifikon ligjërisht dhe më pas kryen fshehje të pasurisë. Ne pamë në rastin e zotit Ahmeta kishte shkuar fshehja deri tek miqtë përbashkët, pra nuk e kishte drejtë për drejtë tek. Pra kur duhet ta bëjnë e bëjnë. Patjetër. Dhe kjo ka qenë arsyeja pse ne kemi propozuar vetting dhe kemi propozuar që këtë detyrë ta bëj SPAK-u, pra Prokuroria e Posaçme Antikorrupsioni. Kemi kërkuar misionin e luftës ndaj korrupsionit dhe dhënies fund pandyshkueshmërisë, do duhet ta pajisni me lënd, na kontrollonte secilin prej nesh. Tani zoti Basha ka dalë me tezën që ky ligj nuk bën ky që kemi depozituar ne, do sjellë një ligj të ri, ka thënë, të rishikuar të vettingut politik. Në fakt është një shashkë e hedhur sepse për të propozuar një ndryshim kushtetues, do duhet kesh mbrapa 28 deputetë, ndryshe nuk nis dot procedura. Nëse bashkon votat me Edi Ramon, po nëse ka problemi ka ti bashkon. Nëse ka mund t'i bashkojmë, mo nuk ka asnjë gjë të keqe. I bashkon edhe me Edi Ramon dhe Edi Rama i bashkon me të edhe për ndryshime kushtetuese, të cilat domethënë nëse Edi Ram ne do bëjmë një veting alla Edi Rama.